kam një pyetje. Sali Berisha është aty sepse nuk do ai të largohet nga Partia Demokratike? Absolutisht që po. Apo sepse janë ata demokrat, antar të kryesisë, të grupit parlamentar, antarësia e Partisë Demokratike, të cilët e kërkojnë me ngulm Sali Berishën të jetë në krye të tyre? Shiko, ka ndodhë një fenomen, që nuk është se për e them për herë parë, por me që u drejtua kjo pyetje, më duhet që ta bëj këtë sqarim. Sali Berisha dha dorëheqjen 2013-ën. Po. Dhe ofroi alternativën me sikur, natyrisht, që u hap partia, u zhvillua një garë me të ndjerin Sokol Oldashi dhe Lulzim Basha. Në fakt, garë ishte e paracaktuar, duhet fiton dhe Lulzim Basha. Një Benjamini Sali Berishës, i cili e shkatroi dhe e futi opozitën në një rrugë pa kthim, humbje pas humbje. Hoqi kundërshtarët e tij, veproi njësoj si Berisha, me mënyrat dhe taktikat e Berishës, dhe në fund fare arriti që po me mënyrat e Berishës i dilte kundër dhe Berishës, vetëm thjesht i shfaqi tradhtin që ose intrigën që Berisha e ka më të kamufluar se sa Lulzim Basha, që nuk është aq e rafinuar, por i dalin mbi tavolinë. Dhe ky peshqesh 10 vjeçar ishte po i Sali Berishës. Dhe PD-ja dhe humbjet e Bashës janë të bashkëngjitshme ose të bashkëruktueshme me Sali Berishën. Pra, kur them që këta dhe ata nuk ka janë, është një grup njerëzish që kanë interes të lidhur me Sali Berishën. Ata pa Sali Berishën nuk janë dot aty. Nuk mund të mendojmë në një moment dhe nis që është një grup demokratësh të cilët thonë nuk e largojmë dot Sali Berishën, nuk kemi çfarë të bëjmë. Po s'kan tjetër ata. Në momentin që kjo parti cakton njerëzit, pra nuk ka një gardë hapur, të shkojnë konkurrim, mund të kemi qef, mund të shkojnë PD nesër. Unë jam qytetar i Tiranës, kam parë lëvizjen e votorit, unë dua të jem një demokrat. Nuk shkoj dot në PD, sepse o duhet të jesh me Berishën ose s'ka mundësi tjetër. Pra nuk ka, kjo parti është e mbyllur. Pra është e mbyllur dera. Ata thonë, hajde se e ke derën e hapur kot. Se aty s'ka derë fare dhe është e mbyllur, s'ka asgjë, sepse nuk mbyllet ose hapet dera një derë fiktive. Mbyllen ose hapen mendjet. Dhe ata që janë aty janë gjithë njerëz të cilët kur ti shkon nga jashtë, nuk e kam fjalën për vete, bëra një lloj stimuli. Okay. Po kur shkon dikush nga jashtë, ata e refuzojnë ose nuk e lejojnë që ai të lulzoj bashkë me njerëz të tjerë, në kuptimin ose të jetoj aty. Pra, e gjithë kjo parti duhet ndryshojë mendimin, sa ka mendim stalinist. Ky është udhëheqësi, Enver Hoxha është, Stalini është, ndryshe nuk fitojmë dot luftën. U vran 20 milionë rus, po u vran 20 milionë rus, po Rusia kishte popullsi herë milion që u fitua lufta, po sikur mos ishin kaq. Atëherë do vrasim gjithë demokratët neve derisa ta kuptojmë që Berisha s'duhet të jetë më. Po e marr prapë metaforikisht, se vetëm kjo mund t'i kuptojnë njerëzit këto punë. Ore sa demokrat do vriten, sa demokrat do sakrifikohen që të kuptojnë që me Berishën nuk vihet në pushtet dhe që Berisha është paterica ose artifica më ekselente që ka Edi Rama për të qëndruar në pushtet. Tani